Të nderuar vëllezër besimtar, vazhdojmë lejnë Allahu të lartëmadhruar të flasim për njerëzit më të mirë, për njerëzit të cilët e kanë transmituar fenë e Allahu të lartëmadhruar tek ne brez pas brezi. Flasim për njerëzit që Allahu lartëmadhruar i ka lartësuar dhe i ka lavdëruar. Ku kemi folur për sahabët, e sot me lejen Allahut dhe të flasim për një sahabesh. Dhe ja është Esma bintu Umejs. Esmaja radiallahu anha, sa po erdi islami, e pranon islamin. Është nga të parat sahabije që e kanë pranuar islamin. U martua me Ja'farin radiallahu anhuma, djalin e gjajit të profetit sallallahu alaihi wasallam, apo vëllain e Aliut radiallahu anhum. Por fillimet e islamit ishin të vështira dhe Ja'far i bashkë me bashortën e tij, pra Esman, bëjnë hijret për në Habeshe. Ku në Habeshe do të qëndron të Esmaja me bashortën e saj, pra gati 13 vite, ku do të bënin sakrificë, duke qenë se jetuan larg vendit të tyre, jetuan në një vend i cili nuk ishte i njohur për ta, por bën edhe sakrificë duke ftuar njerëzit në rrugën e Allahut të lartëmadhruar. E kthehet Ja'far radiallahu anhu me bashortën e tij në Medinë pas pra 13 vitesh dhe ritakohet me të dërguar në Allahu sallallahu aleyhi wasallam, ku për këtë ardhje i dërguar Allahu sallallahu aleyhi wasallam do të gëzohet shumë, ku do të thoshte se nuk e di a jam më i gëzuar për ardhen e Ja'farit apo për hapjen e Khajberit, pra çlirimin e Khajberit. Esmaja radiallahu anha, një ditë prej ditësh do të futej tek bashortja e Omerit radiallahu anhu. E më pas do të futej Omeri pra në shtëpinë e tij, dhe do të shihte që është një grua pra e huaj në shtëpinë e tij, tek bashortja e tij. Do të pyeste bashortën e vet se cila është kjo grua. Do të thonte bashortja e Omerit se kjo është Esmaja. E Omeri radiallahu anha, duke e ditë se Esmaja ishte një grua me karakter të fort dhe me besim të lartë, deshi që të ngacmonte pak atë. A është akoma po aja grua, apo asaj i është ulur imani, pra duke qenë larg muslimanëve. Dhe i thot asaj, ne thot jemi më afër profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse jo e kemi kaluar juve me hijret. Pra ne kemi ardhë me dinë para jush, dhe ju keni ardhë më mrapa. E Esmaja mërzitet dhe thot, jo vallahi thot, ju nuk na keni kaluar thot me hijret. Ju thot e kishit profetin sallallahu aleyhi wasallam në Mekke me ju, dhe i thot ju amsoj fenë, thot ju ndihmoj juve, ju largoj brengat që kishit, dhe ne thot bëm hijret thot në Habeshe, dhe u larguam thot për hir të Allahut të lartëmadhruar, dhe ndejem pra larg profetit sallallahu aleyhi wasallam, dhe jo kjo me dëshirën ton, por vetëm për hir të Allahut të lartëmadhruar. Por thot do të i them profetit sallallahu aleyhi wasallam për këtë thënje që më ka thënë.
Dhe ngrihet dhe shkon tek profeti sallallahu alaihi wasallam Esmaja. Dhe i thot, oj dërguar i Zotit, kshu më ka thën Umeri radiallahu anhu. E buzëqesh profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ja kthen asaj duke i thën, oj Esma, thuaj pra atyre Umerit dhe atyre të cilët kanë ardhur në Medinë se ata kanë shpërblimin e një hijreti të vetëm. Ndërsa ju i kini shpërblimin e dy hijreteve. Kini bërë hijret në Habeshe, në Abisini, dhe kini bërë edhe hijret në Medina. Pra ju jeni, apo ju keni më tepër shpërblim të kallahu lartëmëdhuar se sa ata cilët pra kanë vetëm një hijret. Dhe kështu Esmaja gëzohet shumë dhe i përgëzon të gjithë ata cilët ishin në Habeshe. Ishin pra në Habeshe. E më pas, do të vinte lufta e Mu'tes, lufta e besimtarëve muslimanëve pra me romakët, ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam do të caktonte Ja'farin bashortin pra e Esmas, si generalin e dytë pas Zejdit, i cili Ja'far i pra do të ndron të jetë pra në këtë luft. Historinë e Ja'farit e kemi treguar, dhe profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur merr vesh për lajmin pra se Ja'far i kishë ndëruar jetë, kishë rënë dëshmor, shkon tek familja e Ja'farit, pasi kërkon leje, i përqafon fëmijët e Ja'farit, i cili kishte 3 fëmijë, dhe e lajmëron për bashortën se Ja'far kishte ndëruar jetë. Dhe gjithashtu e siguron bashortën e Ja'farit se çdo hall dhe çdo problem që ata do të kishin, profeti sallallahu alaihi wasallam do të dilte garant për ta. Esmaja radiallahu anha më pas do të martohej me Ebu Bekrin radiallahu anhu. Kuma Ebu Bekrin radiallahu anhu do të linte një djalë. Por Ebu Bekrin radiallahu anhu, kur i erdhi atij vdekja, duke ditë imanin e Esmas, besimin e Esmas, ja la porosia saj që talante ajo gjenazën e tij, pra talante ajo Ebu Bekrin kur ndron të jetë. Dhe kjo tregon që është lejuar që gruaja të laj burrin e saj. Dhe jo më kot pra e la Ebu Bekri porosi vetëm se ajo pra ishte një nga gratë e larta me besim pra shumë të lartë. Më pas kjo Esmaja do të martohej me Aliun radiallahu anhu. Dhe Aliu radiallahu anhu do të donte Esman shumë. Por një ditë prej ditësh, fëmijët e Ja'farit, Muhamedi, njëri prej tyre kishte emrin Muhammed, dhe djali i Ebu Bekrit që e kishte po emrin Muhammed, do të grindeshin me njëri tjetrin dhe do të thoshin se babai im, do të thoshte djali i Ebu Bekrit, është më i mirë se babai yt, pra se Ja'fari. Dhe Aliu i tha bashortës tij Esmas, i tha, zgjidhe këtë problem, se s'kam si e zgjidh. Dhe Esmaja radiallahu anha tha, nuk kam parë, tha, djalë të ri më të mirë se sa Ja'fari. Dhe nuk kam parë, tha, burrë pra të vjetër më të mirë se sa Ebu Bekri. Pra i lavdëroi të dy. Dhe Aliu radiallahu anhu tha, nuk në lej gjë, tha, për ne, tha, pra nuk më lavdrove mua. Dhe ajo ja këthen dhe i thot, o Ali,
Ti mes të dyve je një njeri i madh. Ti mes të dyve je një njeri i madh. Pra të tre bashortët i lavdëroi. Dhe vlen për të theksuar vëllezër besimtar një çështje që ndoshta në shoqërinë tonë është tabu dhe që është fatkeqësisht, domethënë një keq trajtim që mund të bëhet gruas. Dhe ajo është që kur një grua ndahet nga burri, njerëzit ndoshta e shohen atë grua me sy tjetër. Dhe nuk garon apo nuk e synon kush pra që ta martoj më atë. Dhe jo mbetet e ve gjatë gjithë jetës saj vetëm se e ka pas një burrë. Dhe tradita e muslimanëve nuk ka qenë kjo. Por tradita e besimtarëve të parëve tanë ka qenë që kur dikush u ndante nga burri apo i vdiste burri, garonin që të martoheshin me të për t'ju gjendë asaj afër dhe për të ndihmuar atë në hallat e jetës së saj, për t'i mbajtë edhe fëmijët që ajo mund të kishte me burr apo me burra tjerë. Dhe nuk është diçka e pazakont dhe një bela e madhe që mes një çifti të ndodhi ndarja. Allahu lartë madhruar për në Kur'an, një sura e ka mërtuar me emrin suratu Talak, surja e ndarjes. Dhe dietarët thonë se kjo sure është për ndryshe pra e mërtohet me surja e shpëtimit. Dhe Allahu lartë madhruar thotë në Kur'an, la tadri la'allahu yuhdithu ba'da dhalika amra. Dhe nuk e dini ju se pas ndarjes që mund të ndodhi mes shiftit, Allahu do të bëj pra diçka tjetër sebeb që është më e mirë se sa ajo që ishte pra me burrin e parë. Pra vëllezër besimtar, duhet të largohet tradita, zakoni që nuk martohet një grua e cila është e ve e ndarë nga burri, dhe gjithashtu edhe një traditë tjetër e keqe është se edhe kur i vdes burrit gruaja, edhe i qëndron i pamartuar për shkak se do të flasin njerëzit, për shkak se nuk e dojnë kalamajt, në qoftë se burri e ka të nevojshme të martohet, është e detyrueshme për të që të martohet. Është e detyrueshme për të që të martohet. Dhe kjo, që të ruhet mos bjeri në haram, dhe që të plotësojnë pra njëri tjetrin, se kjo është martesa plotësimi i nevojave të njëri tjetrit. Me pas Esmaja radiallahu anha, nuk do të martohet me pas Aliut radiallahu anhu dhe do të ndronë të jetë pra në Sham, ku Esmaja radiallahu anha do të transmetonte nga profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam rreth 60 hadithe. Kjo tregon për vlerën që ka kjo sahabia, kjo tregon se më të vërtetë ajo ishte një sahabesh e nderuar dhe se sahabët pra garuan dhe deshën që të martoheshin me të, ku ajo pra u martua me Ja'ferin, u martua edhe me dy khalifet e muslimanëve. E lusëm Allahun lartë madhruar që të avzojnë e gjive në rrugën të drejtë, e lusëm Allahun lartë madhruar që në largojnë nga zakonet të cilat nuk i përkasin islamit, nda bëjnë e për e tyre që ta kuptojmë islamin e sushi shduhet. Amin, amin, wa kulu qavli hadha, wa astaghfiru Allahe li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Kërkoni falje tek Allahu lartë madhruar, se me të vërtetë ai është falës dhe mëshirues i madh.